nderuar zonja drejtuese e seancës, të nderuar kolegë, të nderuar qytetar, ka momente kur një vend nuk bllokohet vetëm nga trafiku, edhe pse ai e karakterizon Shqipërinë si një trajektore milingonash. Bllokohet nga korrupsioni, bllokohet nga paaftësia, bllokohet nga klientelizmi, bllokohet nga deliret. Ky është vendi ynë sot. Reja e hutimit bie mbi të gjithë, nga zhurmat që shet ëndra luksi mbi një realitet shuarje. Arsye publike duket sikur ka vdekur. Sot Shqipëria është një vend i bllokuar në rotacion politik, i bllokuar në rrugët që fillojnë e nuk mbarojnë kurrë, i bllokuar nga çmimi i naftës, i bllokuar nga mungesa e sigurisë së udhëtimit. Te vret pianeci, te vret i droguari, te vret kriminali, te vret adoleshenti i përgdhelur, te vret shkelja e segmenteve të korruptuara të policisë, te vret shteti, te vret mungesa e standardeve në rrugë. Fakti këto që e kanë shndruar jetën e qytetarit në vlerë relative, ndërsa rastësinë dhe fatin në vlerë absolute. Shqipëria është një vend i bllokuar në ekonomi, ku mungojnë shanset e barabarta për biznesin. Shanset ekzistojnë vetëm për klientët e qeverisë. Shqipëria është një vend i bllokuar në drejtësi, e cila përdoret kundër lidershipit të opozitës, por bllokohet me fuqinë e kartonit kur ajo tenton të veprojë ndaj qeverisë. Shqipëria është një vend i bllokuar nga mashtrimet e përditshme të një qeverie që nuk ndërton prioritete kombëtare, por monumente propagande dhe sulmon të vërtetën në çdo instrument me korin e bretkocave të saj. Shikoni absurdin ku kemi mbërritur. Në një kohë krize, pas bllokimit dhe luftës së Hormuzit me Iranin, ku çmimet e naftës, energjisë dhe jetesës janë rritur kudo prej saj, por kudo janë të rimborsueshme dhe qeveria u qëndron pranë popujve të tyre, qytetarët shqiptar paguajnë ndër karburantet më të shtrenjta në rajon me pagat më të ulta. Paguajnë më shtrenjtë se Kosova, më shtrenjtë se Maqedonia, më shtrenjtë se Malizi. Nafta në Shqipëri është çështje monopoli. Hormuzi dhe dordomuzët do të quhej kjo telenovel. Bashkë në këtë moment, kur kjo qeveri, e cila u ka mbyllur gojen artistëve shqiptar, duke i lënë të vetmuar në margjinat e mbijetesës, ku shumë prej tyre gjallojnë vetëm me dasma, mendon të ndërtojë një stadium të përkohshëm 50 milion euro për një këngëtar që vjen nga Amerika, i cili shquhet për prodikimet e tij shoviniste kundër hebrejve, i ndaluar në shumë vende të botës. 50 milion euro. Një çmenduri, por në vendin tonë çmendurit vijnë nga pasioni që pushtetarët kanë për korrupsionin. Ai i bën ata të guximshëm, i bën fantazist, i bën kreativ, i bën atlet. Do të ishte shumë më mirë të na këndonte këtu në sallë ministri Gonxhe, do të na bënte më shumë qefin dhe do të na binte shumë më lirë ne taksapaguzëve shqiptar me sfumaturat e zërit të tij virtuoz. Në një vend ku rrugët kombëtare janë plagë të hapura, në një vend ku veriu i Shqipërisë trajtohet si periferi elektorale, në një vend ku shqiptarët e verill dhe të Kosovës presin me orë të tëra në ferrin e trafikut çdo sezon turistik, siç është aksi tashmë i tmerrshëm Milot-Ballëdre, duke paguar 2 herë traun, por ama 50 milion jepen për një spektakël, për alegrinë qeveritare, për një tjetër histori që nesër mund të dalë histori i korrupsioni. Por problemi nuk është vetëm stadiumi, problemi është filozofia e kësaj qeverie. Gjithçka që prodhon iluzione ka prioritet, gjithçka që i shërben qytetarit shtyhet pafund. Rruga Milot-Ballëdren, për vitesh dëgjojmë të njëjtën fjali nga ministri Arben Ahmetaj, nga ministra Belinda Balluku, nga ministri tashmë Karakaçi, për 2 javë do hapet tenderi, për pak ditë nis puna, shumë shpejt fillon projekti. Se fundi këto fjali magjike i shqiptoi me lehtësi të papërballueshme të qenies së tij politike edhe ministri Enea Karakaçi. Dhe çfarë kemi marrë ndër vite? Fjalë që i merrera dhe një bllokim torturues. Këta e kanë desemantizuar gjuhën shqipe. E kanë zhveshur atë nga kumti, nga thelbi dhe nga aftësia komunikative. E kanë shndruar në instrument propagande. Ndërkohë kostoja, 374 milion euro vetëm për 17 kilometra rrugë. Një shifër që çdo vend normal europian do të shkaktonte hetim parlamentar, revolt publike dhe dorëheqje qeveritare. Këta e paraqesin si sukses. Kjo nuk është infrastrukturë europiane, kjo është ekonomia e korrupsionit, sepse korrupsioni nuk vjell vetëm para, korrupsioni vjell kohë,
vjell zhvillim, vjell jetë njerëzish dhe të vendos traun për herë të tretë në veri. Sa familje kanë humbur orë të tëra në trafik dhe nga tetori deri, le të themi nga maj deri në tetor është e pamundur të udhëtosh sot për Lezhë dhe për Shëngjin, apo në Shkodër, duke hyrë në një kalvar të vërtet, në një fyrje të pamerituar nga shteti për qytetarët e vet. Sa turistë largohen të zhgënjur, sa biznese humbasin, sa aksidente ndodhin në rrugë të papërfunduara. Shqipëria sot nuk ka vetëm rrugë që zgjasin me vite, ka dhe rrugë që nuk bëhen kurrë. Nuk shkon dot në veri se mbetesh në Milot, nuk shkon dot në Korçë se bllokohesh në aksin e Elbasanit, apo në Qafë Thoç, nuk shkon dot në Vlorë sepse për 6 kilometra në hyrje të Durrësit duhen 2 vite punime. 2 vite për 6 kilometra. Kjo është metafora perfekte e kësaj qeverie. Shumë zhurmë, shumë tabela, shumë dron dhe pak Shqipëri reale, zëri se cilës tentohet të shuhet. Veriu diskriminohet për vitesh. Kosovarët trajtohen si turistë sezonal, që duhen duruar, jo si vëllezër që lidhin ekonominë dhe kombin shqiptar. Korridori kryesor evropian i veriut vazhdon të mbetet peng i vonesave, interesave dhe aferave. Kjo ndodh pas 14 vitesh qeverisje socialiste. Socializmi juaj tashmë është shakaja më e madhe e kohrave moderne. Shakaxhinjtë e përparimit do t'ju quante prelati dhe poeti Noli. Filozofi francez Montesquieu shkruan se kur korrupsioni hyn në qeveri, ligjet bëhen dekor dhe pasuria publike bëhet plaçk. Këtu miratohen ligje me ritëm fabrike, që pak kush e merr vesh çfarë janë. Por Shqipëria që kafshohet, shihet nga toka, nga deti dhe nga ajri. Një Shqipëri që shëmtohet nga vdekja urbane është bërë pjesë e jetës sonë. Shikoni Tiranën, ofron vetëm kulla, ajër të ndotur, kafe e llafe, do thoshte fishta. Dhe pikërisht këtë po jetojmë sot. Një shtet ku projekti nuk matet me dobinë publike, por me fitimin privat. Një shtet ku kilometri rrugës kushton si tunel alpin europian, por përfundon si koncept mitologjik i kalendave greke. Një shtet ku qytetari paguhen gjithmonë 3 herë. Një herë me taksa, një herë me kohën e humbur dhe një herë tjetër me cilësinë e keqe të çdo shërbimi. Por historia ka treguar diçka tjetër. Asnjë qeveri e korruptuar nuk është e përjetshme, sepse ekziston një forcë më e madhe se propaganda, më e madhe se parat, më e madhe se arroganca e pushtetit. Është forca e qytetarëve që nuk pranojnë të heshtin. Besoj e mbani mend Václav Havelin kur thoshte që fuqia e pafuqishmëve lind kur njerëzit refuzojnë të jetojnë në gënjeshtër. Dhe protesta pikërisht të bën. Protesta është momenti kur qytetari zakonshëm i thot pushtetit nuk keni të drejtë të tallini me ne. Ne do të reagojmë, ne do të flasim. Ndaj protesta nuk është problem. Protesta është shenjë shprese, është shenjë zgjimi, është shenjë emancipimi. Vetëm vendet e vdekura nuk protestojnë. Vetëm shoqëritë që kanë humbur besimin nuk reagojnë më. Kur protestohet, do të thotë se ende ekziston ndërgjegja qytetare. Kur protestohet, do të thotë se ende ekziston besimi se Shqipëria mund të bëhet më e mirë. Kur protestohet, do të thotë se qytetarët nuk duan të jenë viktima dhe spektatorë të korrupsionit. Dhe sot shqiptarët kanë të drejtë të zemërohen. Skalionet e zemëruarve po rriten çdo ditë, sepse ata nuk kërkojnë luks, kërkojnë drejtësi normale, zgjedhje normale, rrugë normale. Kërkojnë një shtet normal që taksat e tyre të mos pasurojnë klientët e qeverisë dhe vetë qeverinë, por të jenë dobi publike. Ata kërkojnë ekonomi normale, që i mban bijat e bijtë të tyre këtu dhe nuk i shndërron në shtektar pa adhllë. Kërkojnë një Shqipëri ku prioritet është qytetari, jo kryeministri, jo ministri. Ky vend nuk ka nevojë për stadiume propagande. Ka nevojë për rrugë që bashkojnë shqiptarët. Ka nevojë për investime që zhvillojnë ekonominë. Ka nevojë për një qeveri që mat suksesin me jetën e njerëzve, jo me video dhe rrjetet sociale. Ky vend ka nevojë për institucione që respektojnë opozitën dhe nuk e burgosin atë. Dhe deri atëherë protesta mbetet e vetmja rrugë morale. Sepse aty ku protestohet e përsëris ka ende shpresë. Aty ku qytetarët ngrihen, demokracia ende merr frymë. Aty ku njerëzit refuzojnë të nënshtrohen, Shqipëria ende nuk është dorëzuar. Ju faleminderit.